një sajtë fotografimit digital nga Ajri, Shqipëria do të ketë të dhëna të sakta për të gjithë territorin në ndërtime mjedis. Këto foto në 3D do u vjen në dispozicion të gjitha institucioneve si një hartë unike reference. Ministri e Inovacionit Milena Haritu tha se ishte i nevojshëm ajornimi i të dhënave. Shteti modern, siç e dini, funksionon duke patur të dhëna të sakta për çdo gjë. Dhe në radhë të parë të dhëna të sakta për territorin. Për këtë arsye, qeveria ka ndërmarr fotografimin ajror digital të gjithë territorit të Shqipërisë. Kjo do të thotë që kemi të dhëna të sakta mbi godinat për shembull, mbi pyjet, mbi lartësinë e tyre. Dhe kjo është një mënyrë për të pasur mundësinë të zgjidhim dhe çështjen e ndërtimeve pa leje, që siç e dini për shembull janë kate që shtohen në godina pa patur lejet e nevojshme. Fillimisht fotografimi nisi me zonat urbane ku kanë përfunduar 1100 kilometra katror, ndërsa do filloi dhe faza e dytë e zonave rurale. Investimi ka për shifrën e 290 milion lekëve dhe kryhet nga kompania gjermane Hansa Luftbild. Duke patur një foto ajrore me një cilësi shumë të lartë dhe tridimensionale, si që tham, do të kemi mundësin që të përmirësojmë gjithë të dhënat e pasurive të falujshme në Republikën e Shqipërisë. Për këtë arsye ne vendosëm që do të ishte, do të ndërtonim një geoportal ku ky informacion do të ishte i disponueshëm për të gjithë. Pra, askush nuk kishte më ç'të thoshte që informacioni nuk gjendet. Dhe kjo është një nga rrisitë që e ndërtuam këtë vit dhe po konsolidohet në vitin që në vijim. Në vitin 2007 ka qenë fotografimi i fundit i territorit shqiptar.